Një grup organizatash të shoqërisë civile i propozuan parlamentit një projekt ligj mbi referendumet i cili mungon ende sot 22 vjet pas miratimit të Kushtetutës së Shqipërisë. Përfaqësues të këtyre organizatave zhvilluan një takim nga i cili kërkuan parlamentit të miratojë sa më parë projekt ligjin e tyre në mënyrë që qytetarët të pyeten her pas here në nivel kombëtar dhe vendor për temat më të rëndësishme të jetës së tyre. Ata kanë dorëzuar në parlament projekt ligjin e tyre për referendumet i cili tashmë është futur në procedurat parlamentare. Projekt ligji është maksimalist dhe synon realisht zgjerimin e fushës veprimit të demokracisë direkte. Si referendumet e përgjithshme dhe ato vendore mund të inicohen nga lart poshtë, por edhe nga poshtë lart, një mision ky i pamundur deri më sot. Shqiptarët ndoshta nuk duan as 5 e as 10 parti më shumë, ata thjesht duan të mundsohet e drejta për referendum. Shoqëria civile ka kërkuar vazhdimisht referendume për probleme të rëndësishme kombëtare dhe vendore, por në gjitha rastet ka dështuar sepse mungon një ligj për referendumet, çka sipas tyre një mungesë e madhe e lirive dhe drejtave njerëzore. Ata pohuan se është paradoksale që në 30 vjet demokraci Shqipëria nuk ka zhvilluar asnjë referendum vendor për shqetësimet, qoftë edhe të kufizuara, të krainave. Edhe pse u parashikua shumë qartë në kushtetutën e vitit 98 që populli ushtron sovranitetin e ti drejt për drejt, ose për mes përfaqësuesve të vetë, dhe ushtron dhe për mes referendumit, dhe është bërë qartë se si gjithashtu dhe në çfarë kushtesh mund të organizohet referendumin, qëllimisht nuk kemi kuadër ligjor të dedikuar për ta bërë të aplikueshëm referendumin, ose kemi çdo lloj marifeti për ta bërë të pamundur referendumin, edhe pse është detyrim kushtetues. Në afro 30 vjet demokraci, pas diktaturës komuniste gjysmë shekullore, Shqipëria ka zhvilluar vetëm dy referendume, një në vitin 1994, kur u rrëzua një projekt kushtetut, dhe një tjetër në vitin 1998, kur u miratua kushtetuta Republikës së Shqipërisë. Pas kësaj, fjala referendum është dëgjuar pa ndonjë rezultat vetëm në protestat e shoqërisë civile për çështje nga më të ndryshmet. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.